Veprimtari Halil Geci ka reaguar ashpër ndaj gjendjes aktuale të Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke e cilësuar LDK-në si një parti në rënie të kurdisur dhe në shërbim të copëtimit të Kosovës. Në një shkrim kritik, Geci akuzon kryesinë e partisë për humbje të arsyes politike, mungesë vizioni dhe përvetësim të një politike vetëshkatërruese larg vlerave të Ibrahim Rugovës. Ai fajëson drejtuesit dhe mbështetësit e tyre për zëvendësimin e programit me fyerje, propagandë dhe etiketime, duke theksuar se kjo qasje e ka zhytur LDK në humbje elektorale dhe izolim politik. Sipas Gecit, dështimi po maskohet si qëndrim parimor, ndërsa partia po humbet kuptimin e ekzistencës së saj politike. Në vijim, shkrimi i tij i plotë, LDK, shumë kryesi, pak tru, një rënie e kurdisur në shërbim të copëtimit të Kosovës. Manual praktik si të fundosësh një parti dhe ta quash këtë qëndrim parimor, rasti i LDK. Nga trashëgimia e Rugovës te politika e vetë-asgjësimit, LDK-ja e sotme është dëshmi pothuajse shkencore se si një parti mund të humbasë gjithçka sapo humb rrugën politike, kontaktin me realitetin dhe arsyen elementare. Kur një parti humb arsyen, ajo humb radhazi vota, ndikim, drejtim dhe në fund edhe kuptimin e ekzistencës së vet politike. Rënia e LDK-së në duart e njerëzve të ardhur si parashutistë nga qarqe anti-Kosovë dhe nga anti-LDK ishte e parashikueshme. Kur në krye të partive vendoset një figurë e përgatitur për ta çmontuar e jo për ta udhëhequr, fati është i vulosur. Partia e Ibrahim Rugovës shtyhet drejt harresës me plan, me disiplinë dhe me arrogancë. Për këtë humbje nuk mban përgjegjësi vetëm kryetari, fajtorë janë edhe ata që broçkullat politike të Lumirit i shndërruan në qëndrime parimore, që dështimin e paketuan si strategji dhe që pordhat politike i sublimuan në aromë ideologjike për rrethin e pordhëlëpirësve që e mbanin këtë projekt artificial në këmbë. Të njëjtët njerëz, nga mëngjesi deri në darkë e shanin Albinin e etiketonin si Cernagor dhe e thonin se s'paska asnjë varr në Kosovë. Jo nga bindja, por nga servilizmi, jo nga ideologjia, por për t'ia bërë qejfin Lumirit dhe klanit të tij politik tashmë të konsumuar. Ata jetonin me iluzionin se sharja do t'u sillte vota, se fyerja do të zëvendësonte programin dhe se urrejtja do të mbulonte boshllëkun. Por harruan që në të vërtetë elementare politike Kurti nuk ndërton varre por mbi njerëz të gjallë, ai ka pas vetes një armatë qytetarësh aktivë ndërsa këta duke u marrë me fyerje e etiketime u shndërruan vetë në kufoma politike. Ata mbetën me varret e tyre ndërsa Kurti ecën përpara me të gjallët. Historia është brutalisht e drejtë. Të gjallët ecin, varret mbesin prapa. Sipas logjikës së tyre të mbrapshtë mbi 70% e popullit të Kosovës na qenkan rusë, vetëm pse e mbështesin Vetëvendosjen. Madje edhe vetë Vetëvendosja sipas kësaj propagande primitive paska orientim rus, me këtë aritmetikë qesharake rus. Po rezultokan pikërisht ata që e shtrinë sovranitetin e Kosovës cep më cep të territorit dhe që vendosën ligjin e shtetin aty ku dikur sundonte Beogradi. Ndërkohë shqiptarë djathtisë dhe shtetformues po na dalin ata që ia jetësuan amanetin Rankoviqit, ata që ia dhuruan Serbisë veriun me Trepçën e Ujmanin, ata që e bekuan krijimin e 10 komunave serbe, ata që pranuan mbi 40 kisha serbe me status ekstraterritorial duke i falur Serbisë ishuj sovraniteti brenda Kosovës dhe që gjithë kjo sipas tyre paska qenë patriotizëm. Këta mund të quhen djathtist, por jo të LDK-së Rugovës, këta janë djathtist të Sheshelit, djathtizëm i dorëzimit, i pazareve dhe i nënshtrimit, i maskuar me fjalë boshe për shtet dhe komb. Ata e dhanë tokën, pasuritë dhe sovranitetin, e sot shesin moral. Të quash rus ata që mbrojtën Kushtetutën e Republikës së Kosovës, kufijtë e saj të njohur nga SHBA-ja dhe nga 122 shtete të botës, është kulmi i absurditetit politik, por në universin paralel të LDK-s, faktet nuk vlejnë, nuk vlejnë dokumentet ndërkombëtare, nuk vlen sovraniteti, nuk vlen ligji, vlen vetëm sharja, etiketa boshe dhe vetëmashtresa kolektive. Kur s'ke argumente, shpik armiq, kur s'ke vepra, prodhon fyerje, dhe kështu dështimi shitet si ideologji, ndërsa fundosja e partisë quhet qëndrim parimor.